Familja e Varfe Rroga në fshatin Banaj të urës vajgurore tashmë do t'i gëzohet një banese të re, ka që ndima e hoxh mazlëm mazlëmit dhe shumë besimtarve musliman të Prizrenit që kanë mundësuar ndërtimin e një banese të re për familjen pesantarshe, e cila përball varfërisë ekstreme përballet dhe me një sër problemesh të tjera sociale dhe shëndetësore. Falënderoj të gjithë besimtarët që më besuan shumat financiare për ndërtimin e një banese të denjë për këtë familje të shumë vuajtur, ka thënë hoxh mazlëmi. Jemi sot në hapjen dhe në hyrjen e shtëpisë së mikut ton nga fshati Banaj, Viktor Rroga. Në këtë shtëpi sot që po na shihni, ka dashur Allahu I lumi Zot që të bëhen disa shkaqe e që na të ndërtojmë këtë shtëpi ku ju jeni duke pa. Me lot në sy, kryefamiljarët kanë shprehur mirënjohjen e thellë për këtë akt bamirësie që do të ndryshojë tërësisht jetën. Kemi banuar me shumë kushte të vështira në jetë. S'kemi patë, kemi jetuar me dhëmë e llamarin 5 veta. Dhe I falenderoj të gjithë besimtarët që kontribuan për këtë shtëpi, për mua, sidomos unë që isha në kushte shumë të vështira jetese. Falenderoj me hoxh mazlëmin të gjithë besimtarët, të gjithë ata që kanë kontribuar për familjen e Viktor Rrogës. Që binte jashtë, binte brenda, me lamarin, burrin me hedhje fiskale, quni me epilepsi, që pun të ndarë, edhe jetojmë me varfëri. Të gjitha ta që kanë kontribuar për mua, I falenderoj të gjithë. Po ka që emocionuar, është shprehur dhe lindita nën e divorcuar me një fëmijë që tashmë jeton te prindrit e saj. Jeta ime e përpara ka qenë shumë keq, mjaft kushte, s'kisha asnjë gjë. Atyja zëre kasolle, me lamari, me plithar, jetoja. Unë kërkova një ndim të odz mazlemi. Kam shumë respekt dhe shumë me lumtu që a I më ndimoj dhe shiko ku jam sot. Po mi gjitha te sot, ja, unë bulua dhe shtia ime, u bëra si gjithë të tjerët. Po prap me fëmi të vogël, prap, dua që të kisha një gjev, që të ushqesha. Po tani keq jemi se vllan e kam të smurë. Tashmë familja pesantarshe, Rroga do të ketë mundësi të jetojë në kushte komode, duke lënë pas jetesën e vështirë 20 vjeçare në një dhomë të amortizuar me llamarina, dhe që pa mundësia financiare nuk do u mundësonte asnjëherë një banesë të denjë për të jetuar si gjithë të tjerët.